Hashtag Thurje. Një uni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. Hashtag Thurje. Një uni me biografi të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën, të gjitha këto në një program të vetëm. Hashtag Thurje. Thurje. Në Radio 7. Në Radio 7. Kur Susan Saunders ishte një nën e re, nëna e vet filloi të vuante nga dementja. Dementja nuk është një sëmundje, por është një humbje përgjithshme aftësive të tilla si kujtesa, gjuha dhe aftësitë për zgjidhjen e problemeve. Një person me dementja nuk mund t'i bëjë dot vetë gjërat normale. Kjo mund të ndodhë për disa arsye mjekësore. Saunders e dinte se nuk dëshironte që vajzat e saj ta shihnin atë të plakej në këtë mënyrë. Kështu, ajo filloi të hulumtoi se si të qëndronte e shëndetshme edhe ndërsa plakej. Në një intervist, ajo tha: "Unë vendosa të bëja gjithçka që mundja për të rritur shanset për një pleqëri sa më të shëndetshme." Disa njerëz thonë se mosha është thjesht një numër, por ama të gjithë plakemi. Dhe me shtyrjen në mosh, trupi dhe mendja jonë ndryshojnë. Njerëzit nuk janë më në gjendje të lëvizin aq shpejt apo të jenë aq të fortë sa dikur. Ndonjëherë njerëzit sëmuren nga gjëra që nuk mund t'i parandalojnë. Megjithatë, ekzistojnë disa gjëra që njerëzit mund t'i bëjnë për të pasur shanset më të mira për të jetuar një jetë të gjatë e të shëndetshme. Programi ynë për sot flet rreth disa këshillave për të jetuar shëndetshëm edhe ndërsa plakemi. Gjërat që njerëzve u nevojiten në jetën e tyre, në shumë mënyra, janë gjithmonë të njëjta. Ata kanë nevojë të ushqehen sa më mirë, duhet të shmangin pirjen e duhanit dhe gjërave të tjera të dëmshme. Megjithatë, njerëzve të moshuar mund të duhet të bëjnë pak më shumë. Ata duhet të kenë pak më shumë kujdes, sepse mund të mos rikuperohen aq shpejt nëse ka diçka që nuk shkon. Këshilla e parë për të jetuar mirë është të pini ujë mjaftueshëm. Janë tre arsye që pirja e ujit është e rëndësishme me kalimin e moshës. Së pari, kur njerëzit plaken, trupi ynë fillon të mbajë më pak ujë. Së dyti, po kështu edhe veshkat e humbasin funksionin e tyre. Këto organe pastrojnë ujin e trupit. Dhe së treti, sipas studimeve, njerëzit më të moshuar nuk kanë etje aq shpejt sa më të rinjt. Kur kushtet janë të mira, kjo zakonisht nuk është ndonjë problem i madh. Por nëse ekziston ndonjë problem mjekësor që çon në humbje të gjakut, ose madje edhe në një ditë shumë të nxehtë, personat e moshuar mund të dehidratohen ose të sëmuren. Në fakt, në Francë, gjatë verës së vitit 2003, vdiqën mbi 14.000 njerëz për shkak të pasojave që lidhen me mospirjen e mjaftueshme të ujit. Shumica e tyre ishin të moshuar. Këshilla e dytë për një jetë të shëndetshme është të kaloni kohë përjashta. Shkencëtarët po zbulojnë se qëndrimi përjashta ka shumë përfitime për shëndetin. Ajri i pastër dhe rrezet e diellit përmirësojnë mushkëritë dhe lëkurën, gjithashtu ndihmojnë dhe në uljen e stresit. Por kur njerëzit plaken, ata mund të mos jenë në gjendje të ecin aq shumë. Madje mund ta kenë të vështirë daljen përjashta, veçanërisht nëse jashtë ka borë ose akull. Ka raste që të moshuarit mund të kalojnë javë ose muaj të tërë duke qëndruar brenda pa dalë. Por sipas studimeve, edhe 30 minuta përjashta mund të ketë goxha ndryshim në shëndetin dhe qëndrimin e dikujt. Këshilla e tretë për të jetuar një jetë të shëndetshme ndërsa plakeni, është të mendoni për të kaluarën në një mënyrë të shëndetshme. Jetëgjatësia mesatare varet shumë nga vendi ku jetoni në botë, por ama të gjithë personat në moshë e kuptojnë që u ka ngelur shumë pak kohë për të jetuar. Dhe kjo i çon ata të bëjnë shumë pyetje. Erik Erikson ishte një psikolog i famshëm, i cili zhvilloi një sër hapash për jetën njerëzore. Kendra Sherry, e cila shkroi rreth punës së Eriksonit, tha: "Suksesi në këtë moshë dhe në këtë moment të jetës nënkupton se njerëzit janë në gjendje ta kthejnë kokën pas në jetën e tyre duke pasur një ndjesi lumturie. Ata mund ta përballojnë fundin e jetës duke pasur një ndjesi urtësie dhe asnjë peng." Eriksoni përkufizoi këtë urtësi si një shqetësim i informuar dhe i shkëputur për vetë jetën edhe përballë vetë vdekjes. Ata që ndihen krenar për arritjet e tyre do të kenë një ndjesi të plotësisë. Këta individ do të marrin urtësinë edhe kur të jenë duke e parë vdekje në sy. Ata që nuk janë të suksesshëm në këtë fazë të jetës, do të ndihen sikur jeta e tyre ka shkuar dëm. Ata do të përjetojnë shumë pengje. Ky individ do të mbajë me veten ndjenjat e hidhërimit dhe të mos pasurit shpresë.
Këshilla e katërt për të jetuar një jetë të shëndetshme në pleqëri është që të jepni komunitetit tuaj. Dikush mund t'ia para. Kur i shtoni komunitetit tuaj, vlen shumë më tepër se sa paraja. Një njeri, përgjatë jetës së vet, mëson shumë aftësi të ndryshme. Disa prej tyre mësohen në punë, por disa prej këtyre aftësive mësohen përmes gjërave që na pëlqejnë, si hobi ose përvojave të tjera të jetës. Këto aftësi që dikush ka mësuar, mund t'i përdorë për të përmirësuar komunitetin ku jeton. Një person mund të zbuloj kuptimin dhe qëllimin e jetës, kur gjen një mënyrë për t'i shtuar diçka komunitetit të tyre. Gjithashtu, është një mënyrë e mirë për të ndihmuar njerëzit që kanë për zemër. Këshilla e fundit për të jetuar një jetë të shëndetshme ndërsa plakeni, është që të vazhdojmë të mësojmë. Erika Andersen, një shkrimtare për revistën Forbes, thotë se njerëzit në shumë vende të botës po jetojnë më gjatë. Por kjo nuk do të thotë që po jetojnë më mirë. Ajo mendon se një zgjidhje është që të qëndrojnë të lidhur me botën përmes mësimit. Ky lloj mësimi mund të jetë leximi rreth diçkaje për të cilën nuk keni shumë informacion, ose mund të jetë kur provoni një ushqim të ri, ose madje edhe kur takoni një person të ri. Ja se çfarë shkruan Andersen. Një nga mënyrat më të mira për të qenë aktiv ndërsa plakeni është që të zgjidhni të mësoni gjëra të reja. Njerëzit në moshë më pak interesant që unë njoh janë ata që gjejnë një vend të rehatshëm dhe ndalen. Ata bëjnë të njëjtat gjëra, konsumojnë të njëjtat biseda, shprehin të njëjtat mendime. Zgjidhni të mësoni diçka krejtësisht të re çdo javë ose çdo muaj. Asgjë nuk të zgjone, nuk të shkund më shumë se sa kur kupton që je i paaft për të bërë diçka. Por kur fillon t'ia marrësh mirë dorën, atëherë kjo mund t'ju emocionojë si një 6 vjeçar. Po ju, si do të qëndroni të shëndetshëm kur të plakeni? A njihni ndonjë person të moshuar që i ndjek këto këshilla? Cila do të ishin këshillat që ju do të jepnit? Na shkruani dhe na tregoni. #thurje. Njihuni me vendet më interesante, ushqimet më të shijshme, të rejat mbi shëndetin, artin, marrëdhëniet. #thurje. Njihuni me biografitë të njerëzve të famshëm, kuriozitete mbi sportet, edukimin, punën, biznesin, muzikën. Të gjitha këto në një program të vetëm. #thurje. Thurje në Radio 7. Në Radio 7.